Ndryshimi i kushtetutës është një nga hapat e parë që do të marrë Partia Demokratike nëse do të vot besohet nga qytetarët më 25 prill. Krye Demokrati Lulzim Basha u shpres se një kushtetutë e re do të sillte zgjidhje afatgjata për ndarjen dhe balancimin e pushtetit. Pa diskutim që do të jetë një ushtrim kombëtar, i cili duhet na përfshijë gjithëve, kundërshtarin politik, nesër në opozitë, shoqërinë civile dhe gjithë ekspertizën e domosdoshme kombëtare dhe ndërkombëtare për t'i dhënë shqiptarëve një tjetër kornizë të lojës kushtetuese ku mos të ketë më xhepa për autoritarizëm. Basha u zotua se Partia Demokratike do t'i mbajë larg duart nga sistemi i ri drejtësisë, për të cilin shpeshherë kreu i opozitës është treguar skeptik. Sistemi i drejtësisë do të pastrohet një herë e mirë nga gjithë ata që e njollosin, duke përdorë jo dy, por vetëm një standard përmes zbatimit të ligjit dhe të kushtetutës. Pavarësisht këtij angazhimi, Basha thotë se zyrtarët e lidhur me krimin, Selia Blu do të angazhohet që t'i dërgojë para drejtësisë. Përparësi absolute do të jetë lufta kundër trafiqeve të paligjshme dhe pandëshkueshmëria e të gjithë palëve të përfshira. Duke folur në tryezën e organizuar nga shoqëria civile për integrimin, kreu i Partisë Demokratike tha se brenda 6 muajve të parë qeverisëse do të bëjë të mundur mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare dhe do të rikthej Ministrinë e Integrimit. Ktu kemi të bëjmë një shpërfillje totale. Jo thjesht të interesit për ta futur Shqipërinë në BE, po një shpërfillje totale dhe një lënie pasdore të interesave elementare të shqiptarëve vetëm për hir të interesave personale. Angazhimi im është që brenda 6 muajve të parë ne do të bëjmë realitet konferencën ndërqeveritare dhe do të nisim realisht procesin e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kreu i Partisë Demokratike u ndale dhe në zgjedhjet e 25 prillit, të cilat nuk ishte thjesht si një garë elektorale. Ai tha se do të mbrojë votën nga çdo përpjekje kriminale për deformimin e saj dhe do të garantojë zgjedhje të lira. Që kemi shpalosur deri tani.